Masat shtrënguese atje, doktor, jo, patëm probleme me njëherë, nuk është e thjesht me lidhjet Skype, nuk është e thjesht. Okej, okay, ja bëjmë më pas pyetjen. Dua të dëgjoj doktor Krenarin atëherë. Doktor, si reflektohen në terapitë intensive rritja e këtyre shifrave? Në spitale situata aktuale është e përserioze. Në kushtet e tanishme që kemi një rritje të numrit të pacientëve të infektuar, koha e dhënies së këshillave ka mbaruar, kështu që jemi në kohën e marrjeve të masave. Këto janë masat e para, që ndoshta besoj shumë shpejt do të pasohen nga masat tjera akoma më të ashpra. Pikërisht këtë e imponon situata, është numri i madh i cmuarve që vijnë çdo ditë në spital, numri i madh i cmuarve që shtrohen në qendrat e terapisë intensive dhe kanë nevojë për trajtim të specializuar. Dhe po të shihni dhe numri i madh i vdekjeve që pasojnë. Ka një sakrificë të madhe të mjekëve në përgjithësi dhe mjekëve reanimator në veçanti, të cilët merren pikërisht me trajtimin e cmuarve më rënd. Janë një grup reanimatorësh të rinj, të cilët e kanë marrë në dorë situatën dhe me sakrificat të panumërta japin ndihmën e tyre për në shërbim të shëndetit njerëzve. A varet mbyllja e vendit nga vendet në terapinë intensive apo ka indikator të tjerë që mund të detyrojnë lockdownin, doktor? Aktualisht janë marrë masa që të kemi një numër të mjaftueshëm dhe kemi një numër të caktuar vendesh të lira. Sa? Në terapit intensive. Si janë shifrat, pra sa të shtruar në terapit intensive në përgjithësi në gjitha spitalet COVID kemi në Shqipëri dhe sa kapacitetet lira? Mund të flas për spitalin COVID-1 dhe COVID-3, ku aktualisht kemi 10 intubuar dhe rreth 14 pacientë të tjerë të cilët trajtohen me një regjim të caktuar të asistencës respiratore, që është pjesë e trajtimit të insuficiencës respiratore që shoqëron COVID-in. Kemi akoma kapacitete në vendet e në reanimacionet, por kjo nuk do të thotë që neve të mos marrim masa. Sa vende lira kemi? Ka ardhur koha sa vende të lira kemi. Po, ma thoni në përqindje ose numër, pra sa është kapaciteti total, sa për tyre janë të lira për të krijuar një ide? Kjo nuk do të thotë që vendet, kapacitetet e lira neve të mos na detyrojnë të marrim masa. Çdo shqiptar nuk mund të ketë një mjek nga mbrapa dhe nuk mund të ketë një respirator nga mbrapa. Nuk mund të ketë një vend në reanimacion nga mbrapa. Të gjithë shqiptarë duhet bëhen të vetëdijshëm që të kujdesen për shëndetin e tyre dhe nga ana tjetër të ruajnë burimet njerëzore. Doktor, kur ju thoni këto janë masat e para, duhen masa shtrënguese më shumë. Për çfarë masa shtrënguese keni fjalën? Dhe mendoni që këto masat para nuk mjaftojnë? Çfarë duhet të ndodhë më njëherë? Ju që e shikoni ditë për ditë në terren edhe aty ku është pika më kritike sistemin. Janë organet caktuara të cilat i përcaktojnë masat shtrënguese.